lutemi, nesër është festa e madhe, dhe ajo fest duhet të ishte kthim protest, e jo në fest. Si mund festojmë ne, kur vlezrit tanë, motra tanë qajnë, kur një popull është i friksuar, i të kurur, o bo bo mos dalë këtu. Me frikë të ullësh në disa kafehane se vinë pluma qorë të bandave që dundë lajnë në zapit me styrë, po qëfar kanë në qytetarët? O prinder, dilni sot është koha, nëntori është mui shenjt për shqiptarët dhe sot është koha për t'ju dhanë udhë një herë mirë pa decive për fëmijet. Duhet t'i mbrojmë me çdo kusht. Nuk ka protest më dinjitose dhe qytetare se kjo që kemi bënë ne. Në Greqi dhe Itali kjo do kështë marrë zjarë. Ju betohem që do kështë marrë zjarë. Pse? Pse atje ka popull me gjak. Dhe këtu ja kanë vranë nervin. Ja kanë vranë nervin. Në çdo aspekt. Hapni televizion dhe shifni çfarë bëhet në Greqi kur është vranë një ri. Dhe në Itali. Dhe të keni frikë për një protest të tillë. Të keni frikë të dilni për drejtën e fëmijëve tuaj. Po digjona janë të garantume edhe me hinoren, edhe me zakonoren, edhe me ligjin. Jeta, familja dhe prona. Edhe kur ne nuk mbrojmë familjen atëherë, për çfarë jetojmë vëlla? Për çfarë jetojni? Për ato makinat luksoze, po në varr nuk do i merrni makinat luksoze. As vilat luksoze, as biznesnet nuk do i merrni në varr. Do merrni vetëm respektin dhe ata çfarë bëni për njerëzimin. Është e turpshme. Që ki shesh dhe ki bulevard sot, mos t'ishte plot. Dhe rinë e bëjnë se hirën e për kafe. Ignoranta, ashtë mu Shqipria me ignorancë. Duhet ta vrasim këtë ignorancë dhe zgjimi ndodh dal nga dal. Sepse problemi madh, kërkon kotë madhe, që edukimi ka punu për 33 vite. Ne kemi njerëz në sistemin arsimor. Edhe këta njerëz janë të futur në kurthë. Janë të futur kurth, sepse është dhuna, sepse militantizmi triumfon. Çfarë na duen psikologët në përshkolla me diploma false kur kanë nevojë për psikiatër? Ne na duen psikologë që janë me mend dhe me eksperiencë, jo psikologë me diploma sa për të mbushur regjistrat. Çfarë na duen mësuesët militant kur rinë i bëjnë freskë? Partis, sistemi, të djeshmes, të soqmes, drejtorave. Në cilin shtet të rajonit mund ndodhë, as në Malë të Zi që është 660.000 banor, nuk do ndodhëte që një drejtoria arsimore mos të reagonte, që një ministresh mos të reagonte, që u mundun çdo dit duke kamuflu që nuk ishte të dytë të tretë, por e vërteta nuk mbulohet, dhe ne duhet se zbanë ta qojmë për para këtë, ta qojmë në një ligjë për Martin Canin. Lëvizja përndërore Martin Canin të shkojë për një ligjë ku të ngjelet i përjetëshëm, ashtu si parafolcit theksuan për edhe emrin e shkollës edhe statujen. Vetëm ashtu, fëmijët duke pa emrin e Martin Canit, do edukoshin dhe do uboshin qytetarë më dinjitos për të ardhmen. Nuk kemi atë dhe të dy të shqiptarë, i kam shëtit këtë venet. Kam jetu Angli, Francë, Greqi, Maqedoni dhe Itali. Atë dheu më i bukur është Shqipëria. Dhe ne duhet ta mbrojmë me çdo kusht. Na ka beku Zoti në çdo aspekt. Në motë, në burimin atyrore, me male, me fusha, me det, me liçene, me lumej. Çfarë tjetër kërkoni? Atëherë zgjoni, reagoni, vrisni frikën. Për Martinin dhe Luizin. Faleminderit.